kalojmë tani tek receta tjetër. Kalojmë tek receta tjetër. Largojmë. Lexojmë më mirë produktet, sa bëjmë edhe un gati. Regjia na ndihmon me recetën, i shohim produktet dhe për çfarë recete bëhet fjalë. Kemi dy receta sot sepse në hapësirën tjetër do të kemi parashikimin e yjeve për këtë javë, pra themi ne astrologjin, me cilën vazhdojmë? Të kemi. Me mishin. Opa, po. Okay. Një role. Një role, mishi. Mishi. Të mbushur. Merreni këtë recetë sepse mund t'ju shërbej edhe për ditët festive. 1 kg mishviçi tul, kemi 100 g proshut, 100 g djath në feta, një salçiçe, një karot, një qep, një deg selino, 3-4 gjethe sherebel, 2 gjethe dafin, një gotë verë të bardhë, vaj ulliri, pak rozmarin, kryp, piper. E gatuajmë bashk. Edhe tiganin. Rolen freskët, produktet i kemi në tryez. Një tigan në të cilën do të vendoset pasi është mbushur. Duhet ta këtu kam. Marinojmë fillimisht apo jo? Tani unë këtu kam. Fileton. Fileto e plot. Pa tjetër. Më duhet rrasja e mishit. Pra që ta pra mund të marr edhe një, mund të marr edhe një got. Mund të marr edhe një got. Si dikur, ku nuk kemi patur. Mund të marr një got. Ku nuk kemi patur mundësi. Pra fileton e mishit siç e keni. Sepse normalisht që ju e keni të tillë. A jep komplet sopën e mishit, ja u jep të tillë. E prisni në këtë krah. Hapet peta. Hapet peta, unë të peta. Hapet pjesa e mishit. Sërisht, në këtë krah bëni prerjen tjetër. Dhe bëhet një hapje flutre ose butterfly. Një hapje flutre. Butterfly. Direkt, bëjmë shtrirjen me gotë, me çekish, me çfarë të doni ju. Unë po bëj gjithmonë me mjetet rrethanore që mund t'i keni më për afër në kuzhinë. Sepse gjyshet në një moment nuk e kanë dhe nuk e dinë s'u i kanë vendosur nusët apo bijat. Sa të marrin, sa të kontrollohen, sa të djersiten, se ne kur vim nga puna themi, po kjo pse ka lëvizur, po kjo, merrni nëna gjyshe, merrni një gotë, siç e keni bërë ju dikur. Ja, kaq, mbaron muhabeti. Do ta kthej në krahun tjetër. E fillojmë sërish muhabetin nga e para. Duke e rahur, duke menduar e ndonjë gjë. Të pjesën këtu nuk e kam hequr, sepse më duhet, janë fjet lidhse, janë urat lidhse, nuk më duhet që ta heqë. Do bëj një marinim. Kryp. Krypën e do mirë. Po. Trumës. Nuk keni trumës, vetos një rigon. Rigoni dhe trumëza janë shumë të njëta në shije. Aromat shumë mirë të afërta janë, po. Do të shtoj. Piperin. Dhe piperin. Çfarë lash për në fund? Gjithmonë gjëja e ëmbël lihet për në fund. Që ti shkoj kësaj shijes, kur themon ti shkoj dhe ti vi kësaj shije, mua më duhet fiks. Fiksë jetë për shijen time, për shijen e nënës, të gocës, o për shijen e familjes, o për shijen i mora me rapë gjithë familjes. Për shijen e gjithë familjes. Do të përdor pancetë. Ju mund të vendosni prosh, pancetë tash unë prosh. Prosh, pancetë e mamës. I shkon ajo e ty mosur. I shkon, edhe pancetë e shkon shumë. Por unë kam vendosur proshut, proshutën që është pak më edhe më dietike. E ha dhe fëmia, e ha dhe edhe nëna, unë pancetë, që do që tjetë, nuk kam probleme. Së ta kemi të mirakun. Jo, më një që parë, mos ma kini marakun. Por, shumë i mund të vendosë edhe salqishe, pra të bëj një kombinim të të dyjave këto. Pa. Êshtë një recet, vërtet është një recet e tilë, që të kërkoj një ekzekutim të tilë. Jo sepse unë sot, dhe themi, jo se unë sot, doja të silja fiksir, absolutisht jo, është me përbërës të tilë. Nëse ju kërkoni dhe klikoni, receta më e duhur, e Roles kërkon proshutën, salqishen ose krendishen, si të doni ju këtu, atëre unë nuk këpgull. Ja të marrë një thikun këtu,
Tashmë ju më keni mësuar që unë nuk them gjëra që nuk qëndrojnë. E vërtet kjo? Do t'ja presim këto salcitet apo do t'i vendosim si që janë? Salcitet nëse mundesh? Po, nëse mundesh. Tani, ose do t'i ndajmë në mes? Ndajmë të voshkat, voklat, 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 sa më të imta, sa më të imta këtu, po. Sa më të imta, më të imta. Shpërthyen, shpërthyen aroma. Ja. Bravo. Që tha, pula, një për mua dhe një për të gjithë zogjt. Një për mua dhe një për të gjithë zogjt. Ja, kemi dhe pjesën tjetër, vendosi dhe proshutën. Dhe të dyja produktet kanë erëzat të tjera dhe bashkohet një... Prandaj dhe është kjo kombinim. Vetëm krip, piper. Ja, kaq. Okej. Kaq, këtu tani, ma mbushin që këse dua buçko. Ja, pri do të vendosim pak tutje. Të vendosim djath. Që të kemi atë shijen e duhur. Në regull, shumë në regull. Lërë, lërë dhe për mua, mos u bitë të fnaqare. Dëgjo, sa e kemi hapur pakon, këshu që nuk... Nuk besë të alëm të qëndroj gjatë. Ja, këtu. Tani është puna e mbështjeljes. Kaq, që sa thjesht, shumë shumë thjesht. Asë në siklet nuk viheni, asë një gjë. Qëtë aman, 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 se zdroj do të aman të keqen. Edhe tregon, ti lërgujmë pak në këte. Prandaj, është gjithë këtë gjënë. Ani të bëjti kafe në fund fare, po të lashë të meresh e fillimish me gatimet që ti servirnim deri në fund. Tani është ajo momenti i mbështjeljes. Do të na duhet t'i qka për ta lidhur? Pa tjetër, qarë është tepër, e dini shumë shumë mirë. Të goja, tak, tak. Kam një spango që e kam bërë lesh e li. Më në gullojt që kam anë. Mi shushur të pak të një gjendet ana. Pas të fillon të emisioni e gjeta. Edhe rastika do më vrapi futa bronda, kjo është. Ja, ja, se e regullojmë. Prap një masajim me krip. Ja. Shumë bukur, roleja, brënda, është kopsitur më së mirë. Se i ke duart e pastrat atë. Jo, jo, lidhë, s'ka gjë, lidhë pri, mos e vritë të bëndjen. Ta bëjmë në tre... Pa, të lumët. Gërshërën e këtia për kam unë. Ja, një sekund, ashtë i bëjmë një tërrt, një kryzim. Të lumët, ja. Tane? Bëjmë dhe një lidhje tjetër. Tre do bësh. Tre do bësh, sepse do të kalonë në tigan. Ta kalën e tiganë. Të lotë. Sërisht e presim. Në fund fare mund të heqim këtë spangon. Kemi edhe bëjve të këtu. Sepse më duhet. Ja, 7, 8, 9. Direkt. Tani. Ja të ngrej pak unë këto kolopecin këtu, isë mos mi hiqet të fare, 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 edhe një këtu, edhe një këtu. Duke ndhe ashtë. Edhe një përzgjati. Opa, jam të lumët. Përzgjati, po kush e gjeti anën, tha. Bëj një të tilë këtu, kap edhe një këshu të tilë, op, që t'jesht në regull, e kalojmë poshtë, edhe lidhe këtu. Dhe jemi fix, nuk ka shanse që të dali diçka nga këtu. Gatim, fix për të ngrën, fix për shije. Edhe këtë këtu. Dhe kemi okej. Të lumët, o të lumët. Nuk ka shanse fare që të lëvizi asë një produkt nga brënda. Êshtë i mirë lidhur. Po. Opa, e kemi qik gjanë gjanë. E masazhojmë sërish pak me edhe këtu, krip edhe piper. Krip, piper, se kam dhe produktet e tjera që mua më duan. Që t'ja shtojmë aty për aromat e tyre. Këtë ashtë këtu. Këtu ku kam. Direkt e këthe ndryshe. Direkt e këthe ndryshe, sepse nuk kam ko që të merem tani me gjëra laj shplaj. Pikën.
Tani kemi dhe një moment tjetër, ti vendosim një letër alumini. Po, po. Kada i fit ton? Jo, na po shfare, e ke mirë tani. Ti a vendos? Jo, e ke shumë shumë ose vendos. Vetëm ta ulim pak temperaturën atër, se kemi goxha lart. Kam selinon. Kaq më duhet. Në tigan, nuk e dua lulen, qepën, e pres në copa të mëdha, diku gjysha i me thoshtë, mos i prit në zhallata të mëdhaja, këtu duna të zhallata të mëdhaja. Në zhallata, shohin ato aromat fuqishme. Ja, ti bën ato, unë po... Filloj me kafe. Po, po, po. Vetëm mi gjej ku i kemi ato takëmet. Vish fustan me toka. Edhe kafe. Nina, nina. A kapi një kafe atje? Kapi një kafe atje? Do hapim një të re për këtë, atë se në mbaroi pakoja që kishim. Se ti me ndonë se ka tjetër? Atë të rëndë se s'ka tjetër. Shbaruar, shbaruar. Pra, i kam të gjitha këtu. Kjo të regojnë që ne e duam kafen. Nisim ditën me një kafe turke. Se nga bën mirë, nga jep energji, ndihemi më... Më thasëm dhe lukën. U, shishje. Filoj. Sarë me mirë që vjen për hapet. Po pa tjetër, po pa tjetër që dua të shtoj dy gjetet e dafinës. Do të shtoj pjesën e kripës, trumzën, edhe pak të sfare piper. O, o, të gjitha i largova. Më duhet rozmarina. Tani të erdha dhe unë këtu. Mire bërre që erdhe. Mire bërre që erdhe. Nuk kam kuptim unë. Aroma është shumë e mirë. Shofim dhe fund kur të ja dhe hapa. Super. Pastaj edhe këto mund t'jenë në pjatë perimet që shtuam, ose... E në këtë të ashtoj direkt, po të vendos në... Por lënë gjithë aromë është super. Në tav, ju po të doni e bëni dhe këtu, me një kapak, por unë nuk dua, sepse nuk dua të vënoj, dhe dua t'jem në ko, dua t'jem në ko. Shohim edhe njerë së bashku, produktet e roles së mishit, ja u sugjeruam një recet, shumë festive, por dhe në ditë të zakonshme, ka vetëm një role mish vici, ka brënda prosciut edhe prosciut primoso fix, edhe krem vice, apo salqiche, dhe pasaj aromatizoheni me perimet të ndryshme. Po e lezoj fiksi që kemi recetën tonë, 1 kg mish vici tull, 100 g prosciut, 100 g djath në feta, një salqiche, një pako salqiche pra, një karot, një qep, një deg selino, 3-4 gjethe sherebel, 2 gjethe dafin, një gotë verë të bardh, vaj ulliri, pak rozmarin, krip, piper i zi. Ja ku e kam të pjesën këtu. Tani, do t'a marrë dhe do t'a shuaj me verë. Me verë të bardhë. Presim t'a avulloj edhe alkoli. Dhe herë pasere bëjmë këtë këthimin pra të roles komplet. Ju mund të shtoni buljonin, lëngun e mishit, unë nuk kam marrë lëngun e mishit. Unë të shtoj vetëm të ujnë që kam rozmarinën. Dhe përforcon akoma më tepër aromën me rozmarinën. Rozmarina nuk shkon, po, shumë e duhur. Rozmarina nuk shkon që të skuqet në proces termik. Pra, dhe ne kur bëjmë në zgarë, shumë mirë rozmarinën e vendosin në pjesën si për të mishit. Jo në kontakt, të drejt për drejt. Jo në kontakt. Sepse që qa bën ajo, bën vetin e kundër të i rëdhëron, kam përshtypjen, ose jep një aromë më të rëndë, ndryshe nga aroma e vërtet që ka rozmarina. Kështu ta lëmë, pra, her pasere do të këthejmë, perime do të zbuten, do të lëshojnë lëngjet aromat e tyre gjithë potencialin e vlerave tek njëra tjetra, do të përthithen gjithashtu edhe nga mishi këto aroma, dhe në fund fare, pasi të ketë zirë dhe avulluar së grish alkoli, presim në copa, ishë momenti më i bukur që më përqenë shumë këta. Atere në mprefim kica, tëk, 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 kicat e në dëmbët. Në bëhet edhe dua kafe,
për të përmbushur detyrën e saj Albana dhe për të vazhduar unë pastaj me të ftuarit e tjerë të ditës së sotme. Do të jemi me Jorgo Pullën pas pak, ka publicitet tani, do ta vendosim sërish edhe në furr, në temperaturë mesatare kam përshtypjen, duke qenë se i gjithë procesi kryesor dhe mos harroni me letër pjekje. Letra e pjekjes në fillim dhe më pas letra e aluminit. Të dyja unë i marrë këtu. Shumë bukur, e mbështjellim. Tani ndjes, se mbase... Ja mujt një truk, sa të marrim gërshërën një prerje shpejt. Direkt shkoj e lagë. E lëviza pak, hapa pak vënd për kafe, faktikisht. Do të shtoj dhe pak o sfari në dyrë, letrën. Dhe sa arru me mirë që erdi dhe nga vera i dha, pra e didi, da në vetë. Fare, nuk më prish punë. Opa, opa, opa. Tani o shpet, e, berqet, berqet, berqet. Jo, nuk e derda, jo. Ha? Jo, jo. Kjo është e marrë dhe e vendosë në furrë, shpete, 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 edhe